Shikues nderuar, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Sot para nesh e kemi një emali, për të cilën emali dhe të flasim shkurtimisht që besimtarve të atërhekim vërejtën se hajmalit janë të ndaluara fetarisht. Dhe se çdo musliman i cili ka hajmali në shtëpinë e vetë, sa më shpejt të shpejtoj që këto hajmali të largojnë nga shtëpitë e veta. Dhe themi se hajmalit janë mjet përmes të cilët mjet apo përmes të cilëve gjëra dhe të atë njerëzve ju bëjnë edhe si hire. Ata i dëmtojnë. Edhe shpesher në përshpite tona kemi hejmalit e cët e hejmalina edhe ndoshta nuk kemi të vetëdishëm se i kemi në dhomat e tona, në dhomat e ndejës, në dhomat e fjetjes. Dhe sot e kemi paranesh një hejmali të cënë hejmali njëri nga besimtartë e ka gjetë në dhomën e ndejës e vetë. Për cënë hejmalin nuk ka qeni vetëdishëm se është në dhomën e vetë edhe ku ka qeni dhe tëtë vendi i kësa hejmali ka qeni dhe tëtë tejet i fshehur. Kanë marë këtë hejmali, dhe nuk dihet kush e ka bo naturisht këtë punë, ja kanë vëndu të korniza e perdës. Do të aqë mire kanë fshesa që kjo person nuk ka qeni vetëdishëm, se kjo hejmalin ndoshtë edhe me vitet të tëra, për shak se kjo nuk kuptot nga vjetërsia e letrës që është këto, kanë dejt në dhomën e ndejës e ti dhe aji nuk ka qeni vetëdishëm për këtë do të hejmalin. Këto hejmalin shpesher njerëzit e ligë, njerëzit e këqi, njerëzit e prisht, shpirt prisht, dasha keqës, do të thotë për t'i dëmtu njerëzit, do të thotë u avëndojnë në vende të fshehura, do të thotë fshehurazi. Natyrisht, thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, men ta'allaka tamimatan faqad ashrak. Thotë kush vëndon tamim, do të thotë hajmali, dhe kush lidhet me hajmali ka bërë shirk Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot kush mbështetet me hajmali, apo kush vëndon hajmali, kush merr hajmali, ka bërë shirk Allahut azza wa jall. Dhe kjo, do thot kjo shirk ndodh për shkak se njeriu vetësat mbështetet në Allahun subhanahu wa taala, mbështetet në hajmali. Qoftë për ta shtin ndonjë të keqe për ta largu, apo për ta arrit ndonjë e mirë. Këtë po e them kur personi vetë me vedinë e vet shkon te njerëzit e këqi, që ndoshta shpeshere dhe gabim në i thrasim ata hafëzdar dhe o gjallar. Dhe themi mesajë sa ata të sëtë lidhin, shkrujnë hejmali, nuk janë asë hafëzdar, asë o gjallar. Dhe se nuk leo që ata njerës të këqimi i thirë o gjallar dhe hafëzdar. Për shak se hoxha hafëzi nuk shkrujnë hejmali. Hoxha hafëzi nuk e ban këtë keqe. Dhe se nga hejmalia nuk ka asë keq, a asë mirë. Dhe se do tëtë qëllim nuk vjen dhe se e mira dhe e keqja vjen vetëm e vetëm prej Allahut subhanu e ta'ala. Për së fundi themi se këto e hejmalin shumicën e rasteve do tëtë janë të pa kuptimtat, pa qarta. Shkruun do më thonë gjona të cilë do tëtë shkruun me shkrimin e gjuheve të egjineve që do tëtë edhe shpesher kemi probleme edhe për t'i deshifru ata. Kështu e kemi një shembol, një nek të një shkrimi dhe të egjineve që dhe të është i pashartë, i pa kuptimt. Ka në brendin e saj disa shkronje arabe, ka dhe të edhe disa vijat e cërë dhe të janë pashartat, pa kuptimta. Dhe i themi muslimanve që kur të hasnin këta e mali në dhomet e juaja, në shtëpit e juaja, dhe të përshpejtoni që atyre dhe të alexoni ajetul kursi, të alexoni dhe të surë të lbekare apo fatihan, edhe dhe të sa më shpejt që ata të largonin nga shtëpit e juaja dhe me lejnë Allahu të azvedhe, duke thonë bismillah, të vekel të alë Allah, edhe zë një zjarmin edhe i djekni ata, duke mos pas frik as pak, sepse e mira dhe e keqja vjen prej Allahu të azvedhe, e jo prej hemalive e prej e gjineve. Bismillah. Allahu azza wa jalla e liroft këtë vëlla nga problemet që i ka në shpinë e vetë, nga sprova që i ka në shpinë e vetë, ndoshtë edhe nga sihiri që e kanë bo me anë të kësaj e hejmalie. Dhe themi gjithë muslimanve që të mos kenë frikë nga hejmalit dhe të jenë të bindur se hejmalia nuk ka mundësi të na bëj as mirë e as keq, dhe se i mira dhe i keqa vjen vetëm për Allahun subhanahu wa taala, dhe në rast se ju ndodhë që në shpi të joja të hasnin hajmali të tila, të përshpejtoni, sa më shpejt që ata të digni dhe të mbështetini vetëm e vetëm në Allahun subhanu wa ta'ala. Allahun shpëblef për durimin, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.